Pas pritjes së madhe, përgjigja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës u dorëzua në Rusi, ashtu siç u kërkua, me shkrim në një letër. Në të, Uashingtoni refuzoi pikën më kryesore që Ukraina të mos anëtarësohej kurrë në NATO. Dera e NATO-s do të mbetet gjithmonë e hapur dhe ky është përkushtimi ynë. Në letrën dërguar Rusisë, janë vendosur të gjitha qëndrimet e presidentit amerikan Joe Biden të Ukrainës dhe aleatëve të NATO-s. Gjithashtu janë ngritur shqetësimet për veprimet e Moskës, është bërë një vlerësimi kërkesave të Kremlinit, si dhe janë përcaktuar fushat ku palët mund të gjenë një gjuhë të përbashkët. Tani topi është në anën tjetër, atë ruse, dhe hapat e mëtejshëm do të varen nga përgjigja e presidentit Vladimir Putin. Edhe në rrugën e diplomacisë dhe dialogut, ose nëse vendosin të shtojnë agresionin ndaj Ukrainës, ne jemi të përgatitur për çdo skenar. Përgatitja amerikane nuk konsiston vetëm nga pikpamja ushtarake apo kërcënimet për sanksione, pasi nuk janë vetëm trupat, armët dhe bombarduesit që kanë shqetësuar Ukrainën dhe perëndimin. Një prej opsioneve që mund të përdorë Rusia është ai kibernetik. Prej kohësh hakerat nga ky shtet kanë shënjestruar ujësjellësit, rrjetin energjetik dhe sektorët bërthamor amerikan. Ne po përgatitemi për çdo rast të paparashikuar në përpjekje për të qenë gati për cilën do rrugë që zgjedh Vladimir Putin. Hapi i radhës nuk pritet të jetë lufta. Blinken thot se do të takohet me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov në ditët në vijim për të diskutuar lidhur me krizën në Ukrainë.